Kriza e thellë politike zgjidhet vetëm me zgjidhje të parakoshme. Kjo është rruga e vetme që Astrid Patozi shep për një normalizim të situatës politike, ku përball njëra tjetrës janë një majorancë mbi ngopur me pushtet dhe një opozitë e papërfaqësuar në asnjë institucion. Dhe ne sot jemi në kushtet që qeveria apo majoranca vuan mbi peshën nga një pushtet i pamerituar dhe një pjesë e cilit është dhuruar prej opozitës. Dhe nga ana tjetër, opozita që vuan mungesën gati totale të pushtetit në të gjitha nivelet. Dhe ne mendojmë se zgjedhjet e parakoshme janë domosdoshmëri dhe janë e vetmi rrugë për ta zgjidhur këtë krizë përfaqësimi dhe për ta çuar këtë shoqëri në ekuilibrat që sot i mungojnë në mënyrë drastike. Është detyrim ekskluziv i opozitës që ta detyrojë qeverinë për të pranuar zgjedhjet e parakoshme që do t'i japin fund krizës dhe nuk do ta çojnë vendin në zvarritje. Madje Astrid Patozi deklaron se nuk do t'i thoshte jo një ftese për bashkëpunim me Lulzim Bashën nëse si pikësynim final do t'ishin zgjedhjet e parakoshme. Para njëherë unë nuk përjashtoj dhe nuk paragjykoj askënd, dhe sidomos një informacion i cili është opozitar po ashtu si Bindje Demokratike. Pra, unë shpresoj, nuk dua të flas për një ngjarje që nuk ka ndodhur, për një gjë që është ende në kuadrin e një thashë themi, por ajo që ka rëndësi është që ne të konvergojmë. Unë do doja shumë që çdo formacion opozitar të jepte kontributin e tij në funksion të arritjes objektivit që janë zgjedhjet e parakoshme. Në rast se Partia Demokratike dhe çdo parti tjetër opozitare punon dhe e tregon që është në funksion të qëllimi, sigurisht që ne kemi të njëjtin objektiv dhe do të shikojmë gjitha format e bashkëpunimit. Por kreu i Bindjes Demokratike nuk i vlerëson serioze qëndrimet e kreu të opozitës Basha se kriza mund të zgjidhet përmes një dialogut të brendshëm, duke rikthyer në memorie qëndrimet e mbajtura për reformën e drejtësi. Tani unë mendoj që sa më e rëndë që të jetë situata dhe e tillë është në Shqipëri, aq më shumë nevojë ne kemi për partnerët tanë ndërkombëtar, të cilët nuk kanë munguar në asnjë rast kur ne kemi pasur kriza. Dhe këto deklaratat patetike të disa sovranistëve të fënuar apo që këtë lloj profesioni e ushtrojnë part-time, mua gjithmonë kanë shkaktuar të qeshura. Sepse unë kujtoj atë seancën për reformën drejtësi në kuvend, ku ngritën 140 kartona jeshil dhe bashkë me Lulzim Bashën që ishte në lojë sepse nuk mund voton të do të bëshim 141 që ishim dakord. Kjo deviza e ndërtimit të demokracisë me forcat tona është një reminiscencë e shkuarës. Ne kemi shumë nevojë për praninë ndërkombëtare, sidomos në situatën që jemi, për shkak se ne gjëmat më të mëdha këtij vendi ja kemi bërë kur ata kanë humbur pak vëmendjen ose kur na kanë lënë ne që ta zgjidhim vetë. Thirrjet e ndërkombëtarëve për reformën zgjedhore Patozi vlerëson si pozitive, e megjithatë nuk është optimist për vullnetin e klasës politike dhe dy drejtuesve politik, Rama e Basha. Sipas Patozit, kriza nuk do të zgjidhet me ndërhyrje estetike në kod, por me reformë të thellë në sistemin zgjedhor. Përse duhet më ky sistem i cili është provuar që nuk prodhon as demokraci dhe as stabilitet? Ndaj unë mendoj që nuk do ishte e udhës që ne thjesht dhe vetëm të rregullonim disa nene të kodit elektoral, duke pasur, qoftë edhe duke pasur si busull orientuese rekomandimit të OSBE-s.